ta propozoj kandidate për kryetar të kuvendit. Për vazhdimin e seancës do të njoftoheni me kohë. Ju faleminderit. Është hera e katërt që kryesuesit e kuvendit e Kosovës, Adem Mikullovci, po i duhet ta shty seancën konstitutive të këtij institucioni. Sërish arsye është mungesa e deputetëve të koalicionit PAN. Por një pjesët e munguarve janë mbledhur në selinë e hisedarës më të madhe të kësaj aleance, Partisë Demokratike të Kosovës. Vetë se pas mbledhjes së kryesisë, para gazetarëve dolën dy anëtarë që nuk garuan në zgjedhje. Këta kanë akuza për kryesuesin e seancës së kuvendit. Me 55 kandidat deputet, sepse ende as kuvendi s'është themeluar, të mendosh të marrësh seancë dhe të imponosh në formë krejt diktat i jashtëzakonshëm në nivel të shtetit dhe të abuzosh me media, të abuzosh me qytetarët, të abuzosh me institucionet, është diçka i jashtëzakonshme. Këtu Besim Beçaj konfirmoi se PDK dhe partnerët e saj do të jenë pjesë të takimit të ardhshëm konsultativ, por që e ngatroi ditën. PAN-i do të jetë prezent në konsultimet të cilat do të mohen të premten. Por e përmirësoi vetëm kur u pyet nga mediat nëse pjesëmarrja e tyre konfirmohet për të mërkurën apo të premten. Po, të mërkurën ne do të jemi pjesë e asaj. Edhe në këtë takim, koalicioni PAN do të shkojë me kandidatin e njëjtë për kryetar të kuvendit. Kadri Veseli do të jetë kandidati i Partisë Demokratike dhe i PAN-it për kryetar të kuvendit dhe i zgjedhur në seancën e rregullt. Zgjedhja e Veselit në kryet e legislativit, por edhe votimi i qeverisë të nominuarit e PAN-it Ramush Haradinaj, sipas Beçaj do të bëhet shumë shpejt, por që sipas tij koalicioni ka nevojë edhe për pak kohë. Ne kemi nevojë, mandatari ka nevojë për konsulta shtesë. E pavarësisht këtyre vënesave, ish-ministri më thënë se në Kosovë ka krizë politike. Seanca themeluese e legislaturës së 6 të Kosovës dështoi për të katërtën herë me radhë për shkak të mos pjesëmarrjes së deputetëve të koalicionit PAN, pavarësisht se mori më së shumti ulse në kuvend në zgjedhjet e 11 qershorit.